duke parë situatën aktuale, janë shumë pesimistë për këtë arsye. Ne, le të marrim një rast konkret. Fatkesi, për 2019, eksportet shqiptare kanë rënë me 300 milionë euro. Do të thënë, rënja e euros janë faktor të ndryshëm dhe nuk është as pak sekret që të thuhet që është pjesë e ekonomisë kriminale, është rritur, është gati dyfishuar likuiditeti jashtë bankave. Kjo tregon që ka diçka që nuk shkon në këtë ekonomi. Është një ekonomi anormale, jemi një ekonomi që nga një anë kemi një frenim, një tkurje të rritjes ekonomike, nga ana tjetër kemi një rritje të kërkesës së sektorit të ndërtimit me 80%. Atëherë ka diçka që nuk kongruan. Një ekonomist ndërkombëtar, në qoftë se do i thuash që gjithë sektorët e tjerë të ekonomisë shkojnë keq përveç ndërtimit që po lulëzon, direkt do të thotë që ka, do të thonë, ka ekonomi kriminale dhe është një ekonomi që shumë shpejt do ketë një krizë të dytë. Neve aktualisht konsiderojmë sektorin bujësor si një sektor primar të ekonomisë shqiptare. Ka një impakt rreth 20% të GDP-a, 37% të punësuarve që nuk janë të punësuar të mirë fillë punese, po e konsiderojmë si që konsideron dhe i stati që janë të punësuar. Atëherë çfarë bëjmë për këtë sektor bujësor? I vendosim të vëshën. Aktualisht, për çdo 7 njësi produkte të konsumuara në sektorin bujësor, neve vetëm një prodhojmë në vend, 6 importojmë nga jashtë. A ka në një orientim, do me të nga merë, do a bëtë në një studim se qëfar ka në edhe, do me të pse prodhojnë kaq pak. Për që ndo?